çfarë ishte në fakt të roqi vëmendjen, ndoshta është edhe sinjali i asaj çfarë projektohet nga serbët dhe është artikuluar jo pak edhe nga njohës të çështjeve ndërkombëtare, pra ato që quhen bota serbe, e më pas mbeten bota shqiptare dhe kroatët që përbëjnë rajonin. Aleksandër Vulin, duke u përgjigjur kryeministrit Mali të Zi, një ditë më parë i tha tani të mbetet vetëm të pranoshë dhe lidhjen e Prizrenit. Ishte kërcënim real, kërcënim publik, sepse aje ka parasysh historinë që është e vërteta. Historia shqiptare është, si thush, varri e ëndrave të shovinizmit serb. Natyrisht që Prizreni, lidhja shqiptare Prizrenit është sinonim i ribërjes së shtetit, i rrumbullaksimit të shtetit komb në hapësirën shqiptare. Ndërkaq, nëse ai për çdo ditë e thekson nocionin bota serbe, rikthim të bota serbe, etj. Etj., është e vetë kuptueshme se pse e bën. Rivaliteti shekullor mes shqiptarëve dhe serbëve merr trajt pikrisht përmes këtyre dy projekteve politike. Botës serbe kundrual Federatës Shqiptare, unë do të thosha, jo botës shqiptare, sepse do të jetë pikrisht struktura shtetërore e formatit të një federate, ajo që do të jetë ledhe i fuqishëm i historik i kundrual shovinizmit serb në hapsirën shqiptare tutje. Epoka e zbrazjes së Toplicës ka marrë fund me shpallin e pavarësisë Republikës Kosovës. Jo, në kisha, ishte ky ndoshta edhe një mesazh që ju çohet ndoshta shqiptarve për të projektuar këtë siç mendojnë, sepse ata e kanë të qartë se nëse shkojnë drejt kësaj që ata duan të quajturën, të shpallurën bota serbe apo Serbie madhe që të që mbledhin në një ombrell serbët, atëherë nuk është se vendet e tjera apo kombet e tjera në këtë rajon do të qëndrojnë duar kryq. Po, mund ta marrim edhe si një mesazh që i jepet Malit të Zi, nëse nuk do të jesh pjesë e botës serbe, do të jesh pjesë e Federatës Shqiptare. Respektivisht, do ta kesh kryeqytet Prizrenin. Dhe është e vetë kuptueshme arsyet pse i thot Vulini këto fjalë ose Vučići ose presidenti serbe tjerë tjerë. Sepse kanë parasysh që është e vërteta Mali Zi pjesën gati 50% hapësirës të tij, gjeografisë tij, e ndërton mbi gjeografinë shqiptare. Dhe rikthimi te epoka e lidhjes së Prizrenit nënkupton de facto edhe shpërbërje të Malit të Zi. Sidoqoftë, në këtë si terren të rrëshqitshëm nuk guxon të bie faktori shqiptar. Mali i Zi është një histori tjetër, me të cilën ne do duhet të kishim raportet mira fshinësore.